Një moment për të shprehur respektin, nderimin dhe mirënjohjen më të thellë ndaj krijuesve, ndaj autorëve të librit, të librave të ekspozuar sot në këtë panajir. Festival madhështor i librit me krijimet e tyre, me gjeninë e tyre krijuese. Ata janë kontributor kryesor në forcimin, në shkëlqimin e identitetit ton kombëtar. Asgjë nuk lidhet me identitetin e shqiptarve më shumë se gjuha dhe libri, libri dhe gjuha. Në këtë kontekst, kjo mori publikime shqiptare dhe të huaja në gjuhën tonë amtare, përbëjë një arritje të re për kulturën, letrat, shqipe. Por unë jam këtu për të denuar politiken anti-liber, anti-komtare të Edi Ramës, të këti armiku të egrë, të librit, të kulturës, të këti anti-shqiptari që futi buldozier teatrit kombëtar, që mbuloj me ndërtime 120 objekte të trashëgimisë kulturore, që porrënon butrintin dhe vlera tjera të mëdha. Por, jam këtu për të denancuar qëndrimin anti-libër të ti. Shqiptar duhet ta dinë se libri në Shqipëri taksohet më shumë se kudo në Europë. Shqiptar duhet ta dinë se ato përpjekje që u bën për të krijuar, për të jetësuar bibliotekat në të gjithë shkollat e vendit, ato fonde që u përcaktuan për blerjen e librave për ato biblioteka, ato u ndaluan me një vendim anti-libër të Edi Ramës. Edi Rama, përveç saj, ju lutem se këtu, kur flasim për librin, nuk mund të mos parashtrojmë këtu të gjitha problematikat e mëdha që ka krijuar ky njeri që për veten e vet pretendon se me një libër ndërtoi sarajet e Surrelit, kurse tani takson si shtëpit botuese, ashtu dhe shtyp shkronjat, duke rritur koston dhe ullur tirajet e librit në mënyrë dramatike. Kjo politik anti-libër, në të vërtet, është politik e mirëfillt anti-shqiptare. Vetëm tarifat dhe taksat doganore që ky vendos e bën librin pothuajse të ndryrë në territorin e Shqipërisë në një kohë kur ne jemi një kom ku 2/3, 3/4 i kemi në dhenat të tjera. Pra, duhet garantoj të gjithë autorët, të gjithë krijuesit, se një politik tjetër krejtësisht e përmbysur nga kjo, e ndryshme nga kjo, do t'instalohet. Se
bibliotekat të cilat borges i quen, po thuj parajsa, do të njohin mbështetjet fuqishme për të blerë dhe për të pasuruar me librat e autorve tanë dhe autorve ndërkombëtar, se nuk do ketë taks edhe për shtyp shkronjen, edhe për shtëpin botuese. Për kundrazi, ajo do hiqet e shtëpive botuese tërsisht dhe shtyp shkronjave do tjetë në nivellet më të pranueshme. Do bëhet gjithçka për një hapësirë shqiptare libri. Nuk do të njohë libri në raportin fiskal, nuk do të njohë kufi. Kështu që do ketë një politikë krejtësisht tjetër. Kolonat e mendimit shqiptar do t'jenë dhe kolonat si t'u fillue, do t'jenë kolonat e bibliotekave tona në mbarë Shqiprinë. Ftoj të rit, të lexojnë sa më shumë libra. U rikujtoj këtu një shprehje të George Martin, i cili thotë se njeriu me librat që lexon jeton me mira jetë. Pra ka një pasurohet në mënyrë të jashtëzakonshme. Unë e kuptoj pasionin e tyre për digitalet, por asgjë nuk mund zëvendësoj magjinë e librit, magjia më eprore, më fisnike. Ndaj dhe uroj që edhe ky festival dhe me bëhet shumë qefi, gëzohem, që e shoh plot dhe përplot me adoleshent, me fëmijë, me tri. Uroj që ky pasion të bëhet një pasion i jetës tyre, mbasi në tërë jetën nuk do të gjej një mik më besnik, më të çmuar se librin. Shumë faleminderit. Zoti Berisha, vjen një pyetje, lutem, më shoqëse e përmendët, qeveria ka patur një shndrim për sa i takon datës së protestës 6 dhjetorit, kur pritet të vijë edhe mbledhja e samitit të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor, duke quajtur vendosjen e datës 6 dhjetor si një akt anti-europian. Cili është shndrimi juaj? Është një qendrim kryekput pro-europian, një qendrim që synon ti thot Europës se krahas narkoshtetit të Edi Ramës, krahas politikave të çpopullimit që ushtrojnë shqiptarët në kombin e gomonave, krahas regjimit të monizmit të plot që ka degëtisur Shqipërinë, katër shkallë, katër vende, ndën Vietnamin komunist për indeksin e zbatimit ligjit, pra të rikujtojmë ne se ata vinë në një vend që është poshtë Vietnamit për standardet e demokracisë, është një popull i tërë i fuqishëm opozitar që do mbush sheshet rrugë nga gjithë Shqipëria në mbrojtje të idealeve demokratike europiane dhe të ëndrrës europiane të shqiptarëve. Faleminderit shumë. Do përcaktohet, ke të drejtë. Ja i mora bleva disa, pa diskutim. Bleva se dhe këtu në Panajir pati mjaft që donin dhuronin, por në Panajir nuk merren dhurata, blihen. Librat bëhen dhurat, por jo në Panajire. Kam bler një botim të plot të bibliotekës franciskane të Anton Pater Harapit, kam ble libra për të shkrimtarit tim të dashur Marques, kam ble libra të tjerë, libra për fëmi, për nipin tim, dhe një seri librash. Nuk i pat, mora një libër të një ish shoqësime në vitet para të fakultetit Ana Cohen, e cila u bë atje një Ana është një mjekë në fakt, por që është dhe shkrimtare tani, me origjinë hebre nga Vlora, por në New York, ajo u shndrua në një nga aktivistet më të zjarta të çështjes shqiptare dhe një avokate e vërtet e shqiptarëve. Ndaj edhe unë mora dhe librin e saj për ta lexuar se çfarë ka. Mora dhe një seri libra të tjera natyrisht, por miru pafshim.
Faleminderit ju. Ne kemi deklaruar se do e bëjmë bashkë me tjerë. Ne po e bëjmë vetë. Ju përgëzoj, ju përgëzoj, ju përgëzoj shumë mirë. Po shpejt pak tani për njerëz tani këmbë. Ja edhe para këtyre, prit para këtyre se kur. Po shpejt, shpejt. Ja këtu. Ja.